Njeriu ma i keqi. Po është një fjalë, po më vjen gjynah prej xhamisë me thanë, po po e thom, njeriu ma i poshtri në këtë jetë, në sipërfaqe të tokës, është ky njeri, i cili ka hangër me ty, ka pi me ty, i ka mohu të mirat që ti ja ke ba, mrapa shpinës tane, sen s'ka lanë pa thanë. Krejt gjanat e këqija për ty ka thonë. Ky njeriu ma i poshtri. A jemi tu taku me kësi njerëz? A kemi shoqni kësi njerëz? A kemi edhe në familje kësi njerëz? A kemi edhe në miqësi kësi njerëz? Po, po kemi kësi njerëz. Është me ty, fol mirë, del me teje për ata, direkt mas, mas reku me fol për ty. Deri kur kjo gjendje? Deri kur kjo situatë? Kur, cilin Kuran po e lexojmë? Cilin namaz jemi tu e falë? Cilët ligjërata po i ngojmë? Cilën xhami kryt sexhde po e qesëm? Edhe s'po përmirësohem? Deri kur m'u përmirësu? Deri kur më na me shku këtë gjendje? Jem tu i fol mas pari vetes tem. Nuk kom dalë tu me i fol juve, kom dalë me i fol vetes tem. Sepse kjo teoria e gishtit, kur t'i thush ti dikuj, ja ke tha dhe vetit me tre gishta. Mirë po të përmirësohna unë, përmirësohni ju, përmirësohen familjet tona, përmirësohet farefisi jonë, përmirësohen shokët, secili prej ne këtu në xhami kemi shokë në punë, kemi shokë në rrugë, kemi shokë në shkollë, kemi shokë dikun. Secili prej neve të mundohem të përmirësojmë veten, ta përmirësojmë edhe tjetrin. Të jem përmirësues për veten, edhe të jem përmirësues për tjetrin.